Pyet më mi besa i kamë shumë pafos, kamë shumë... Ma the që Rama po bënë gjithë e burë kësa jere. Pa tjetër. Kam pa që po e shanë, tani si do lënë këra? I thashe dhe para, se është qërëdit pak opinionin edhe në Shqipëri, jo po e lavdronë Ramën, shpjegimi jam është edhe ora e prishur dyherë në dit e ka mirë, dhe më thonë, edhe pse është e blokuar aja ora, dyherë në dit e të regonë ore në sakt. Se shkonë ora atje ku është e blokuar. Pa tjetër, dyherë në dit shkonë e sakt ora, dhe më thonë, Edi Rama... Pra isë po vjetë dhe e sakt akoma, se bjerë, i këmë thonë një dit, kër e pota intervizën, dhe është gjeja mirë është që jemi dy shtete, e shala nuk që mendin i dy të njëjtën ku, edhe i joni edhe juj, se pas tajtë... Ajë që të majmë njëri tjetër Shqipëria është antar i NATO. Po zakonisht të çmendurit e lëshojnë njëri tjetrin, nuk e mbajnë. Jo, Shqipëria është vend i NATO-s. Edhe ne jemi shumë të lumtur si shqiptarë që Shqipëria është vend i NATO-s. Tendenca me tërhes Shqipërinë përballë në një konflikt është dashakeqe, domethënë është e rrezikshme, edhe pse ekziston një tendencë. Domethënë ka më pas kërkesa për protesta, ka më pas një solidarizim bashkë shqiptar. Roma po bën diçka, po mundohet me ul tensionin. Domethënë unë i gjykoj gjitha veprimet e Romës në të kalumen, sot kur dush flasin për qeverisin e Shqipëris këtu, i kam 1 milion kritika, kur se jam shtetas i Shqipëris, nuk e kom vëtu asë një herë Ramën, dhe më thonë, vazhdimisht e kom vëtu opozitën, që unë besoj që mjef kredibilitet mjaftushë, më thonë, për pjekjet e Ramës, për me gjithë një zidje. Mos do të thotë kjoj që do e vëtosh më vonë, se në Shqiptarët, që justifikohen, se kam vëtu asë herë, tani për e votoj. Jo, dhe më thonë, kurse kom vëtu në mandatin e parë, nuk e vëtoj asë në fundit, sepse qeverisja ti po vjen duke degradu unë e mendoj. Mirë po. Tendenca ati për me arrit një poqë, për me ofru një draft statut. Si është e mundur një kryeministri Kosovës i cili bën të thirrje që hapin e parë kom e bë bashkimin me Shqipërinë, tash thot as nuk ulem me Ramën me diskutu draft statut. Qysh mundesh me gjykutin një draft statut Ramës kur ti se ke lexuar draft statutin e Ramës? Jo, e thaj, t'ia çoj Vučićit për preshet. Po më lexoj. Çfarë ke kërkuar? Tani frenoje emocionin ndaj era. Çfarë vlerë ka lexuar pas e ka çuar ai në Tashi, ku e ka çuar? Ai e ka çuar në Berlin, Bruksel apo Paris? Edhe kjo është se befasisht doim bëjën apo jo? Befasisht lexohet, thuhet tu se befasisht Berlin i Bruksel, befasisht Pasi e bëndi dhe pasi e të trafë. Edhe unë e kësha njësë të gjithë. Ajo është më bërqena, më së bërqena trafë. Edhe unë e kësha njësë në Washington. Kamarë, shiko. Tani, kjo njërë përmërësisht që ti interpreton bukur dhe e qanë, që shtemi në nga Shqipëria mes për jukë. Unë e gjithë frikësot. Po ja dhe dhe njërë do shkët duaj film. Unë e gjithë frikësot dhe kërë vini Shqipëri që s'kene me më kuptu. Ajo është gati për film. Tani, ideja është tu që... Titra s'ke. As kam titra, a kam titra. Titra t'i venë stacionet, u s'marve shka titrat. Tani që një krye ministri i vënd, bën këto lloj kajgjës ligjës, del atje në një konferencë për shtyp, dhe nxjerr drafte, gjëra, ku Shqipëria është shtet, ku ka institucione, ku komunikohet ministri jashtëm, ministri jashtëm, ku kalon parlament, ku komunikohet me presidentin, ta janë gjëra, ja ta marrën, s'mund të dëgjova. Mund të dëgjova me tik me ty. Tashi, lare e fin, frenoj çik të shndrol. Tani këto gjëra për mua janë qesharake, sepse jo automatikisht kur Kosova cënohet, automatikisht një çështje dallge cënohet dhe Shqipëria. Ndodh vetvetiu kjo. Nuk është se doli këtu Mahatma Gandhi Rama dhe me paqen e tij madhe me statusin që shpëton Shqipërinë. Kjo janë marrëzira politike që bën ai, sepse një burr institucional qëndron krahas Kosovës, edhe kur Kosova është gabim e konsulton karriere diplomatike institucionale. Kështu funksionon shteti, kështu jam mësuar ta shikoj shtetin. Këto teatret me ngjyra me bëra e kanë bërë Shqipërinë këtu. Aq. Domethënë, Fevze. Po për këtë jemi ne, kështu shikojmë. Fevze. Po pa ja ta thotë këtë. Para 2 viteve, në zgjedhjet e Shqipërisë, kryeministri i Kosovës ka ardhur dhe ka bërë parti politike në Shqipëri. Dhe ka votuar vet. Edhe ka votuar dhe ka organizuar protesta. Nuk mund të bëhet os po flas për Kurtin, flas për Ramën, më pyet për Ramën. Ka sa i përket koordinimit. Kur më pyesësh për Kurtin, ja po, ah, okay, mos më pyet. Ka sa i përket koordinimit, domethënë deputetët e Kurtit kanë ardhur kanë protestuar te vau idejës. Kurti në Kosovë duhet të ketë muzikë shumë, dakord? Bashpunimit, dakord? Po. Blen, mund të thosh çfarë ka bërë Kurti këtë sekond? Unë jam Rama të flas për Kurtin. Ai kryeministri i shtetit. Po çfarë ka bërë Kurti? Edhe vjen Ivani i opozit. Çfarë ka bërë se ti je karikuar në këtë mënyrë që pas ka pasur energji të papara? Unë mendoj që Albin Kurti ka ardhur në pushtet me idenë bashkimit, po përçon më shumë se askush tjetër shoqërinë shqiptare. Nuk besoj. Ëh? Nuk besoj. Po neve të ndërveprojmë. Po shumë jam shumë afër Kosovës sot se dje. Po. Që ne të ndërveprojmë me Kosovën. Edhe politikisht për luftë s'do shkosh. Edhe politikisht, edhe ekonomikisht. Po do vi luftë.